Mimrama të ndëruar shikues ku do që puna shikonim. Java politike po përfundon me paralemrime interesante të rëndësishme politike. Opozita sot konfirmoi se e dorëzoi në Kuvend Kosovës mocionin për rrëzimin e qeverisë, seanca u caktua nga kryesia të mërkurën e javës së ardhshme, si kundër që kryeministri në të njëjtën kohë paralemroi dhe ftoi deputetët që të hënën 2 ditë para rrëzimit të mocionit për rrëzimin e qeverisë, t'i ftoi deputetët që ta votojnë çështjen më të debatueshme deri tash 2 vite e gjysmë, atë të demarkacionit. Mbi parashikimet politike të njërit kamp dhe të kampit tjetër, sonte kam të ftuar njërin prej protagonistëve që ka kohë që nuk është në studiot e RTK-s, zëvendës kryeministrin HAJREDIN KUQI, mi mbrëma zëvendës kryeministër, je këtu në studio në cilësi të pa diskutim të nënkryetarit të PDK-s. Faleminderit shumë. Mi mbrëma, faleminderit për ftesën, natyrisht që nuk kam mungu vetëm në studion RTK-s, por ka qenë një farë tërheqje ime nga mediumet, pak më rrallë se sa kam qenë më përpara. Taktike apo? E bazuar, tërheqje e bazuar? Unë e kam menduar qartë dhe besoj edhe kjo sonte nuk do të thotë që do ta rikthej aty. Nga ndonjë hatrim apo nga ndonjë? Absolutisht, jo, ka qenë një çështje që unë do ta thoja racionale imja, pas një aktiviteti të asaj që mund ta quajmë dikush overdozë në medium, duke krijuar edhe mundësi për kuadra të reja, ndoshta edhe për hapësirë publike, por duke ikur konkurrencës po quajti pa dënë në momente të caktuara kur debatet nuk janë të ideve, po janë më shumë të forcës, ka qenë jashtëshme që unë kam menduar që duke po ashtu që politika nuk është duke qenë shumë ideal për disa njerëz, për profesion, unë nuk jam atyre që as që shtyjem shumë as që e kam profesion politike, por ideal edhe profesion kam diçka tjetër. Por megjithatë nuk ka qenë ikje nga punë, nga obligimet dhe nga opinioni kur është kërkuar. Nënkretar KUQI, jo keni përgatitur, si me thënë, këtë marrëveshje të djetorit midis LDK-s dhe PDK-s për koalicion, si kundër që keni qenë i përfshirë aktivisht dhe protagonisti kryesor edhe në marrëveshjet me pashme që kanë nënshkruar PDK me LDK dhe marrëveshjen e vitit 2002 po ashtu. Jemi në një situatë për të dhënë parashikime politike me pikpyetje, cili jo kalendari javës tjetër. Sot në Kuvend u inicua, si me thënë, procedura për votbesimin e qeverisë nga opozita. Sot partia juaj mbajtni një takim po ashtu me urgjenci që ka thënë për të trajtuar këtë situatë. A mund të më thoni cilat janë parashikimet për javën politike që do të hyjnë nga hëna tutje? Me para, vetë fakti që thëtë dhe që është të vërtet që nga viti 2002 kam qenë një prej protagonistëve të krijimit e marrëveshjeve për qeveri, sa që ka qenë PDK në qeveri. Në 2002 me zotin Ardian Gjeni nga OK dhe me të ndjerë në ekipe Kelmenti, pastaj kanë ardhur shefat e partive në shtëpinë e zotit Shtajner e kemi arritur marrëveshjen. Pastaj po ashtu do të thëmë vitin 2007, ku kemi arritur me LDK në të kohë me ish presidentin Sejdiu, dhe në vitin 2014. Kjo tregon që një periudhë bukur e gjatë kohore dhe natyrisht ka qenë arsyeshme të mos jem shumë aktiv. Java tjetër mendoj edhe qëllimi im sonte nuk është që ta komentoj ose të jap kohën ose një vendim tjetër, por do të them ta them qëndrimin e Partisë Demokratike të Kosovës, por edhe qëndrimin tim si zëvendës kryeministri i këtij vendi, por edhe qëndrimin tim edhe si HAJREDIN. Do të mendoj që dinamika e zhvillimeve në Kosovë, natyrisht që edhe pa inercionin e emocionit, nga se Partia Demokratike e Kosovës nuk punon me inercion, ne punojmë me një plan afatgjatë, me mendimet e bazuara më herët, por natyrisht duke parë interesat në radhë të partë të vendit, pastaj të subjekteve respektive politike që e kemi. Ne kemi pasur biseda edhe më herët me partnerët e koalicionit, edhe pa qenë në rendit emocioni, por ashtu duhet të them leni që edhe mbledhja e kryesisë së partisë ka qenë paracaktuar pa u dorëzuar emocioni. Domethënë nuk kemi qenë ata që kemi vepruar pasi veprimit emocionit. Por natyrisht në diskutimin tonë... Nuk ka pasur karakter urgjent? Jo, ka qenë thirrur më herët dhe mund të thirrni edhe anëtarët tjerë të kryesisë, mbledhja e kryesisë ka qenë më herët. Ajo që do të them që po ashtu në kryesi nuk e kemi injoruar faktet, nuk e kemi injoruar zhvillimin politik në Kosovë, nuk e kemi injoruar mungesën e vendimarrjeve për çështjet e mëdha që ka nevojë vendi për një dinamikë më të shpejtë të zhvillimeve, dhe se kemi injoruar po ashtu do të edhe emocionin. Por qëndrimi i PDK-s është që në fillimisht. Çka u diskutua konkretisht sot në mbledhjen e kryesisë? Po qëndrimi i PDK-s ka qenë mbetet edhe më herë që ta kemi një dinamikë më të madhe të vendimarrjeve, që vendimarrja e madhe duhet të ndodhë më shpesh në vendin tonë. Kemi pasur një lloj stagnimi, pa dashur të them me fajin dikujt apo tjetër. Vendimarrja ka munguar këtë vend.
nga njëherë dhe konstruktiviteti i opozitës ka munguar dhe ka ardhur në momente të caktuara kur qytetarët nuk i ndjerë mirë. Natyrisht, nuk jemi ndjerë mirë dhe ne, jo vetëm si qytetarë, po dhe si pjesëmarrës aktiv në jetën publike dhe politike. Dhe në këtë drejtim kemi tentuar disa herë me partnerët e koalicionit të diskutojmë çka mund të bëjmë më shumë, çka mund të lëvizet më shpejt, më mirë dhe të realizojmë pritjet e qytetarëve dhe kërkesat e partnerëve tanë ndërkombëtar. Në anën tjetër, ne edhe sot kemi diskutuar që duhet të vazhdojmë mundësitë e diskutimit dhe të vendimeve të përbashkëta dhe të me partnerin e koalicionit, radhë parë me LDK, po dhe me partnerët tjerë, e tani kemi dy çështje që duhet i respektojmë. E para janë arsyet politike dhe dyta tani më janë afatet juridike. Cila qëndrimi politik i PDK-s për mocionin e opozitës? Qëndrimi politik i PDK-s është që bisedojmë edhe me tutje, me partnerin e koalicionit, të shohim mundësinë dhe ne kemi dëshirë ta kemi një marrëveshje të përbashkët për vendim të mëtejmë të bashkëpunimit tonë, qoftë duke vazhduar me qeveri ose duke ndërprerë do të ketë mandat qeverisjes dhe për të shkuar në zgjedhje, por vendimi kërkojmë edhe insistojmë që të jetë i përbashkët. Ne kemi këto vitet e qeverisjes edhe kredit do ta quajë edhe përgjegjësitë kemi pasur të përbashkëta dhe mendojmë që edhe vendimet tjera duhet jenë në hap të koordinuara. Natyrisht që këtë do ta bëjmë, besoj, me ardhin e kryeministrit në Kosovë, tani ka kohë deri ditën e mërkurë, por para ditës së mocionit PDK do ta ketë qendrimin e qartë dhe në kuvendin e Kosovës do të jemi vendim qartë politik. Sot ka qendrim politik ish PDK. Sot ka qendrim që të diskutohet edhe me partnerin e koalicionit, nuk jemi ata që befasojmë. Jo kemi thënë edhe më herët, ne kemi pasur biseda edhe ditëve të kaluara, edhe në nivel të kryetarëve dhe të nënkretarëve, jo për mocionin, por kemi diskutuar për çështjet të përbashkëta që mund të kemi dhe tani nuk kemi menduar që inercioni i mocionit na vën në dilemë sot. Por po ashtu duhet nuk e kemi komoditetin më që diskutojmë gjatë pa një vendimmarrje, nga se mërkura tani më është përcaktuar. Kjo nuk kupton që PDK do LDK janë ditët e nëmbruara për të ridizajnuar reflektimin politik? Për të pasur një vendim të qartë, të përbashkët. Për çfarë vendimi po bëni fjalë? Vendimi i parë që duhet të jetë Partia Demokratike e Kosovës, që kërkon bashkë me LDK dhe partnerët e tjerë të shohim si është mundësia, të shohim interesin e vendit, të shohim interesin pastaj të partive politike dhe të shohim momente të caktuara. Nëse nuk ka mundësi për vendimmarrje, për të mëdha, nëse nuk ka mundësi që të qeverisim me efektivitet të pritur, një efikasitet më të lartë, të gjejmë mënyrën edhe të asaj që mund të shkojmë edhe në zgjedhje. Çka duhet them? Edhe nga sot deri në ditën e mocionit, nga mocioni deri në zgjedhje, edhe nga zgjedhja dhe pas zgjedhjes. Po, unë mendoj që vendimmarrja është, ne kemi pjekur mendimin edhe më herët, jetë ndikuar nga mocioni, se mocioni nuk është mocioni që rrezon qeverinë, por është qendrimi i PDK-s. Ka shumë se të muaj që liderët e dy partive, veçmas edhe kryetari Veseli, në një mënyrë ose tjetër ka paralajmëruar shqetësimin për mungesën e vendimeve të mëdha, duke thënë se kështu nuk mund të ecet më tutje. Duke paralajmëruar në mënyrë ose tjetër një momentum të ri politik, çfarë në situatën e rëndom të lexohen se janë zgjedhjet, legitimiteti i ri. Shikoni, ne duhet ta vëmë në tavolinë gjithmonë atë që po bëjmë veprim dhe mos veprim. Në jetën e përditshme, ndoshta me veprimin njeriu gabon, në demokraci dhe me mos veprim kanjëherë bën veprime që janë dobishme për vendin. Po. Është vërtet që ne kemi thënë në takime të përbashkëta, edhe brenda PDK-s, edhe raport PDK me LDK-n, kemi diskutuar se si mund ta bëjmë një jetë më dinamike. Dhe kemi pasur takime të vazhdueshme të niveleve të ndryshme, dhe është pasur momente të caktuara, kanë munguar fuqitë politike brenda koalicionit për vendimmarrje të mëdha. Kujt i kanë munguar? Ju apo LDK-s? Unë do të thoja që për disa vendimmarrje ndoshta në LDK ka qenë një shkarje më e madhe, do të thotë njerëzve, por çka duhet të them ka pasur gatishmëri nga ana e PDK-s që të mbështetet puna e kryeministit edhe për informatizim, që është kërkuar nga TEHUI dhe nga ne, ka pasur gatishmëri që të mbështetet kryeministit për vendime të tjera që bëhen brenda qeverisë dhe ka pasur një disiplinim të njerëzve të PDK-s të cilët kanë qenë në qeveri. Ne prapë kemi insistuar që disa vendime ka nevojë të ketë konsenzus në radhë të parë me partnerët e koalicionit, në radhë të dytë do të thënë me gjithë spektrin politik për sa është e mundur dhe pastaj të lëvizet nga pika A në pikën B. E kemi parë që në momente të caktuara nuk është lëvizur ashtu si duhet, e kemi diskutuar prapë, unë mendoj që ka hapësirë, do ta diskutojmë. Në marrëveshjen midis jush dhe LDK-s zoti KUQI, në pikën e 16 thuhet taksativisht partnerët e koalicionit themelojnë një komision të përbashkët për mbikëqyrjen e implementimit të kësaj marrëveshje. Sa herë është takuar ky komision për të vlerësuar performancën e punës së qeverisë? Ne duhet jemi korrekt. Veprimi dhe koalicioni ka vepruar një unike, ka vepruar edhe në qëndrueshmëri, do të thënë në momente jo të këndshme
edhe për ne personalisht, edhe për skenën politike, edhe për qeverinë, edhe për kuvendin, ka vepruar mirë edhe në kuptimin njerëzor, do të edhe brenda koalicionit qeverisës, ka pasur koordinim të plot të punëve më herët të ish kryetarit të partisë dhe tani të kryetarit Veseli me kryeministrin dhe takimet kanë qenë të rregullta. Po ashtu kemi pasur takimet e njëpasnjëshme edhe në nivel të nënkryetarëve, edhe nga ana LDK-s edhe nga ana PDK-s. Edhe do të thëjë që asnjëherë nuk ka pasur qasje që LDK ose PDK dikush të ketë një qasje të fajësisë së njëri tjetrit, por ka qenë një lloj vetë përgjegjësie për veprime më të mëdha, për veprime më të drejta në momente të caktuara. Nuk kemi guxuar dhe duhet ta pranojmë faktin, për vite kemi shkuar pas agjendave të tjerëve dhe nuk kemi prodhuar agjendën tonë. Nuk kemi prodhuar politikë, s'kemi prodhuar dinamik dhe s'kemi prodhuar atë efekt. A e keni diskutuar këto tema në ndërkohë që keni bërë evaluim të punës? Po është vërtet që kemi diskutuar dhe kemi kërkuar një dinamik. Dua të them që në A keni ndarë qëndrimin e njëjtë apo në ato takime keni shprehur këto shqetësime që sot i artikuloni? Po shqetësime gjithmonë kemi bërë mirë politike, kulturuar, jam mënyrë nervoze po them, por ajo që ka qenë më rëndësishme. Po në momente të caktuara është pa që vendimarrja s'po në opinion publik, sa kemi mund ta vrejmë, edhe në kuadër të Kuvendit Kosovës, që për disa tema të mëdha është munguar vendimarrja nga ana e LDK-s. Disa tjerë, jo të gjithë, dhe duhet të them po ashtu, por duhet ta bëjmë një ndarje, funksionimi i plot për vendimarrje të mëdha, jo për vendimarrje të vogla. Dhe ne se kemi di veten mirë, asnjëra parti kur kemi pas problem me bë kvorumi 61 veta, në anën tjetër kemi pas koalicion me 89 veta, se kemi di veten mirë ku shumë pak vendime me 2/3 kanë kaluar Kuvendin e Kosovës, por megjithatë unë po e them që Kosova ka nevojë dhe këtë duhet ta vëmë në peshë për një funksionalizim, për një përshpejtim të aktiviteteve. Ne jemi shtet i ri dhe po e quaj ndoshta e kemi përfunduar deri dikon shtetëndërtimin, megjithatë shtetet e reja kanë nevojë për vendimarrje të guximshme, të përgjithshme, të shpejta, dinamike, shumë më shumë se sa shtetet që kanë një traditë më të gjatë. Por këtu ka nevojë për një leadership që menaxhon, jo që kontrollon partinë vet, por që menaxhon me përgjegjësi dhe në bazë të përgjegjësive të obligimeve. Shpesh unë mendoj që obligimet e tilla brenda subjekteve respektive nuk kanë mund të jenë të tilla, që mund ta vreni, dhe tani po e them, jo në motivin emocionit sot, por në motive të mëhershme, ne kemi diskutuar edhe në Bram, nëse më ta them ka qenë takimi i fundit, pra do të bëjmë takimin në nivel të nënkryetarëve, edhe prap, ka që pas javën e kaluar dhe kryetarin. Ju Bramin i takuar me nënkryetarin e LDK-s? Po, dhe me zotin Haziri, zotin Velin dhe zotin Zharko. Po dhe? Dhe unë besoj që edhe më herët jemi takuar, edhe nivel kryetarëve. Ajo që duhet ta them është... E mirë kuptuan apo jo shqetësimin tuaj politik, qëndrimin tuaj politik nëse më thonë? Unë mendoj që kemi qëndrimet të paraferta, ndoshta vendimarrja pak në fat kohor dallon, por ajo që duhet të them... Qëndrimet të paraferta për zgjedhje i referohesh zoti KUQI? Për të gjitha çështjet që janë më rëndësi për vendin, dhe ne kur i vëmë çështjet në tavolinë, i vëmë në radhë të parë, çka i bie mirë vendit, çka kërkojnë qytetarët nga ne, partnerët ndërkombëtar, dhe pastaj ajo që na dallon, edhe me LDK është se ne jemi parti e veçantë, edhe ata janë parti e veçantë politike, dhe pastaj shohim interesat. Jo ftoni zgjedhje zoti KUQI. Ne ftojmë LDK që të kemi një marrëveshje si do të veprohet tash, si do të ketë veprim. Marrëveshje ndryshe nga kjo e dhjetorit të vitit 2014? Unë mendoj që marrëveshja duhet të jetë në momentin kur ju veproni, e kryeni një marrëveshje, dhe marrëveshja nuk mund të jetë i parashikimi denjt i veprimeve, nëse kemi para pas dhe veprime. A është e kashme LDK të bëjë këtë marrëveshje, ndërkohë që po flasim? Unë mendoj që ata duhet të pyeten vetë, janë parti. Po çu tham nga takimi, cilat janë përfundimet? Ne kemi pas një takim të mirë, një takim korrekt, një takim që kemi shprehur qendrimet tona shumë hapur, edhe ata i kanë shprehur qendrimet e tyre, por ajo që duhet të them është që pritet që kryetari i PDK-s, me LDK-s takohen besoj më së largu ditën e hënë dhe të diskutojnë qartazi. Nuk guxojmë të njërin faktet, nuk guxojmë të vëmë pretekstet të reja që do ta pengojnë zhvillimin normal të vendit, dhe unë mendoj që ky zhvillim i ri që ka të bëjë me demarkacionin, e kam shprehur qendrimin edhe publik, edhe në rastin e takimeve, demarkacioni nuk guxon të jetë pretekst për dështimin e qeverisë, unë do ta thoja. Po është temë e madhe, ju thoni se është temë e madhe. Por unë po e them kështu, demarkacioni nuk duhet të jetë pretekst as me rast me mbet qeveria. Pra demarkacioni është një punë ndarë që edhe tash, edhe pas zgjedhjeve, kurdo që mund të jetë, kërkon një konsenzus të gjerë nacional. Dhe veprimi që do t'i bëjmë, ne do ta shikojmë kushtetutën, ligjet, është e drejtë e kryeministit propozoj, PDK do ta lyjë rolin e vet konstruktiv, në përputhje, po them, me interesin e vendit, qytetarëve, duke u sjellë si subjekt i përgjithshëm politik, por gjithmonë duke pa që në një moment caktuar, nëse kohja e zhvillimit nuk është aq pozitive sa mendohet, të bëj vendime të cilat nuk janë shumë. Cili plani B, zoti KUQI?
sepse shohim qartë paralajmërimet e LDK-s, deputetëve caktuar që qartësisht pajtohen se janë të gatshëm kurdo që organizohen zgjedhjet LDK të marrë pjesë në zgjedhje, sikurse që ka zona të etabluar në kampin e kryeministit që refuzojnë në taksative që vendet shkojnë zgjedhje dhe e dëshirojnë përfundimin e koalicionit në vitin 2018. Është e drejtë deputetëve që ta shprehnë mendimin e tyre dhe ne jetojmë demokraci, edhe të PDK-s, LDK-s, të tjerët. Ne qendrimin zyrtar i marrim nga udhëhesia e LDK-s, dhe ato i marrim seriozisht. Njëjtë i ftoj edhe ata që të marrin qendrimet zyrtare tona. Ne bëjmë qendrimet publike, nuk i bëjmë ndryshe. Jo e ftoni LDK-n për një marrëveshje për me i dhonë funksionalitet më të madh qeverisës. Ne kemi ftuar më herët, e ftojmë edhe sonte që të shikojmë gjendjen aktuale politike në Kosovë, të shikojmë cila është beardhmja e këtij vendi, kuptimin pozitiv, cilat janë hapa që duhet të ndërmarrim dhe të shohim që nëse zgjedhjet janë zgjedhje, edhe ato duhet i bëjmë dhe të fitojmë një legjitimitet. Çfarë analiza juaj, janë zgjedhje tash? Unë mendoj që nëse nuk lëvizet në veprime pozitive, ne edhe ashtu duhet ta dimë që në vjesht janë zgjedhjet lokale, e dimë edhe ashtu që një lloj fushate ka filluar se mund të fillojë me intensitet më të lartë, pastaj balotazhe që mund të jetë, pastaj më njëherë fillojnë po e quajnë në fatin e rregullt zgjedhjet nacionale dhe nuk guxojmë të hyjmë në një cikël të pa ditur disa çështje të definuara më herët. Edhe nëse në momentin e caktuar ka nevojë që të reflektojë skena politike, ka nevojë të reflektojnë përballë qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe ka nevojë ta quajë një refresh të gjithë asaj, edhe brenda partive politike dhe skenës, pse jo, dhe zgjedhjet mund të bëhen. A është përgatitur edhe PDK për planin B? Partia Demokratike e Kosovës është përgatitur të përgjigjet kërkesave të qytetarëve, legitimiteti demokratik dhe sfidave që kërkohen nga skena politike, por ne jemi të vetëdijshëm. A ka nevojë qeveria ku jeni edhe ju pjesë zëvendësministër dhe nënkretar për legitimitet të ri? A ka sjellur situatën politikisht në atë masë sa të artikulohet nevoja për legitimitet të ri? Unë duhet ta them që legitimiteti ose jo varet nga qytetarët e Republikës së Kosovës, por ajo që duhet ta them që unë duhet ta them në momentet të caktuara, është vërejtur që puna e qeverisë së Kosovës është rutinë. Jo kuptimi negativ, por nuk ka mund të bëhen punë të cilat mund të vrehen pozitivisht shumë për qytetarën e vendit, pritje që bën nga bashkia ndërkombëtare, edhe veprime që do të kërkojnë vendimarrje të mëdha. Ky koalicion është i ndërtuar për vendimarrje të mëdha. Pritjet e qytetarëve janë përket, dy partitë të mëdha e shohin interesin e vendit, e shohin interesin njëra tjetrës, dhe unë ftoj, nuk jemi akteri vetëm politik, ne e dimë PDK nuk ka akteri vetëm në këtë vend, por unë besoj që kemi nevojë të koordinohemi edhe me opozitën. Si do të veprojmë? Edhe nëse mohon zgjedhjet, si do të veprojmë në kohën e fushatës elektorale, pra me fushatë qetë demokratike, dhe si do të veprojmë pas mbajtjes së zgjedhjeve. Kur pritni të sqarohet përfundimisht se çfarë detimi do të marrë Kosova në kontekstin e pritjeve publike, politike që po i krijon klasa politike? Unë mendoj edhe ashtu kemi qenë në fazën. Deri të mërkurën, gjithçka pritet të jetë qartë zoti KUQI? Unë duhet ta them në radhë të parë se ashtu kemi qenë në bisedat e vazhdueshme intensive me RTK-n. Ma thuaj kalendarin, të lutem duhet ta them di që ndoshta atraktive për opinionin, nuk jemi aktor, por ajo që duhet të them i vetëm. Ajo që duhet të them, PDK nuk do të shkojë ditën e mërkurë pa qendrim politik në raport me emocionin. Por PDK para ditës së mërkurë do të kërkojë nga LDK vendim të përbashkët, i cili vendim i përbashkët unë jam i bindur që do të jetë pozitiv për vendin e parë, pastaj edhe për dy partitë respektive. PDK dhe LDK në pikën 14 të marrëveshjes zoti KUQI thotë qartë se nuk do të përkrajnë mocionet e mosbesimit të iniciuara nga palët e tjera në parlament. Është vërtet dhe keni pasur që nuk e kemi përkrahur, por ajo që do të thotë, nuk do të thotë që në momentet e caktuara nuk e shprehim qendrimin ton, kur e shohim që marrëveshja politike. Por nëse vendi njëse tjetër është i bllokuar nga mungesa vendimarrjes prerë politike. Nëse në një marrëveshje po quhen në kuptim juridik në një kontratë, shihni që ajo kontratë e ka humbur qëllimin për çka themelu ose vazhdimi i saj do të jetë më i dëmshëm se sa mos vazhdimi i saj, me siguri që do ta zgjedhim atë që është më e dobishme për vendin dhe për PDK. Çka kërkon sakt PDK nga nëse më thoni marrëveshja me LDK? PDK nuk e njërën fakte që ka ndodhur në vendin tonë, nuk e njërën ambientin politik, nuk e njërën edhe kërkesat e qytetarëve, të cilët janë vazhdimisht në rritje sipër për një performancë më të mirë, dhe PDK mendon që në momentet të caktuara kemi provuar edhe më herët, vetë kur e kemi udhëhequr qeverinë, kemi pa një moment që thotë fjala popullore nuk është më e jona, dhe kemi thonë të shkojmë në zgjedhje ta provojmë prapë. Dhe s'na ka keq. Edhe në vitin 2010, edhe në vitin 2014 kemi përfunduar mandatet para kohe. Në vitin 2010 ishte
Ish president Sediu ai që i njësoj kryetari LDK-s. Po është e vërtetë, edhe pastaj shkum fushat elektorale, shkum zgjedhje, vazhdum secili në atë mënyrën e vet që deshtëm. Dhe çka do të them? Zbardema zoti ku çka kërkon PDK-ja nga ky momentum i ri që po pret me kriju politikisht. Dinamik më të madhe, vendimore më të madhe për qytetarët e Republikës së Kosovës, legitimitet qytetar. Dhe kalendari temave që pret vendin sipas PDK-s në një marrëveshje të re me LDK-n. Unë mendoj që marrëveshje të re nuk mund ta quajmë, por çka do të them, marrëveshje për vendimorit dhe për veprimin. Unë do të them marrëveshje e cila ka të bëjë me vendimorët për hapat e mërshëm që do t'i bëj jo vetëm PDK, po gjithë skena politike. A keni në marrëveshje edhe në plan edhe postën e kryeministrit? Çdo parti politike e cila e kam fjalën në ndërkohë që vazhdon mandati i qeverisë. Nuk e kemi në plan postën e kryeministrit pa fituar zgjedhjet. Ne mendojmë që posti i kryeministrit për kryetarin e Partisë Demokratike zotin Veseli do të vijë në momentin kur i fiton zgjedhjet Partia Demokratike e Kosovës. Para zgjedhjeve nuk kemi pretendime që ta kemi këtë post. Dhe do të ishte absurde nëse partia më e madhe politike në vend do të shkojë në zgjedhje, fiton zgjedhje dhe mos me marr postin e kryeministrit. Kërkesa do të jetë pas zgjedhjeve, nuk ka kërkesë para zgjedhjeve, marrëveshjen e para zgjedhjeve që ka qenë që partia e dytë në këtë rast LDK ata udhëheq me qeverinë, ne respektojmë. Të ftoj nënkretar KUQI ta ndjekim një deklaratë kryeministrit që dha sonte në kundërpërgjigje politike për opozitën dhe paralajmërimet për rrëzimin e qeverisë. Vijojmë tutje për sqaruar dhe më shumë situatën politike. Tani kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Londra kryeministin Isa Mustafa, i cili po qëndron atje së bashku me presidentin e Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim Suma Çakrabarti për të nënshkruar një memorandum bashkëpunimi për mbështetjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme në Kosovë. Zoti kryeminist, përshëndetje. Përshëndetje. Fillimisht, a mund na thoni se cila është rëndësia e marrëveshjes dhe efekti që do të ketë ajo natyrisht tek afarizmi i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme? Unë mendoj se efektet do të jenë shumë të mëdha, sepse është fjala për një marrëveshje e cila mbështet bizneset e vogla dhe të mesme, mbështet sektorin privat, mbështet ndërtimin e zonave ekonomike, do të mbështet veçanti bizneset e grave dhe bizneset e të rive, dhe do të mbështet ndryshime strukturore në ekonominë të ardhmen, kështu që presim shumë nga kjo marrëveshje. Marrëveshja do të realizohet qoftë përmes vijave kreditore të drejtë për drejta të Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim, qoftë përmes ndërhyrjes së kësaj banke përmes bankave komerciale të Kosovës, të cilat do të çojnë kredi ndërkohë do të kenë mbështetjen e Bankës Evropiane për zhvillim. Nënkretar KUQI ishte në fakt një lëshim teknik gjatë transmetimit një deklarate në një deklaratës tjetër, por do ta citoj se kryeministri tha që ata që po tentojnë ta rrëzojnë qeverinë kanë probleme me ligjet, ose ka marrë me shqetësim çështën e emocionit të opozitës për rrëzimin e qeverisë, të cilës nuk janë fare shqetësuar thot për këtë. Ajo çfarë kanë parë deri më tani, kam vresë se rrëzimin e qeverisë e kërkojnë gjithë ata që kanë probleme me ligjin. Ata që në të kaluarën kanë shkel dikun keq në ligj që me korrupsion dhe me krim të organizuar dhe forma tjera. Kështu që nëse ne dëshirojmë t'ju bëjmë dëshirën që të krijojmë atyre mundësi që ata të kenë hapësirë për korrupsion dhe krim, edhe në të ardhmen ne jemi aty. Qeveria nuk do të çojë pe në asnjë rast, sepse kemi luftuar krimin. Do ta luftojmë ndërka çështja mosbesimit të çështja rregulluar me kushtetutë dhe shkon në procedurat e veta. Në një farë mënyrë përgjigje me elementet e hatrimit. Unë mendoj që e para nuk e komentoj deklaratat individuale të askujt, këtë rast as kryeministri, po duhet të them që bashkëpunimi ka qenë dhe mbetet korrekt edhe në planin politik dhe personal me kryeministrin dhe më herët gjatë viteve të qeverisë së përbashkët. Në atë që upakja nuk ishte besoj, edhe pse theksuat ju lëshim teknik, megjithatë upaqja në Kosovë, edhe temat më rëndësi të tjera ekonomike mbulohen nga temat politike dhe mund ta kemi vrejtur momentet të caktuara dhe nëse kemi shkuar me bë perorimin e një shkollë apo të një aktiviteti të bujqësisë ose diçka tjetër, pyetja ka qenë për temat e mëdha politike. Pra duhet të them që shpesh mbulimi i aktiviteteve tona ekonomike, do të juridike, aktivitete në arsim, shëndetësi dhe kështu me radhë, janë mbuluar mbi tema tjera kanë mbetë në margjina debatit të madh politik, edhe të vendosur politik të demarkacionit.
Në tema tjera që kanë pasur edhe vokacion nacionalist. Në shtet ndërtim ndodhin këto, nga se njerëzit pritjet e njerëzve më të mëdha, veprimet janë jo vetëm për tash, por edhe për të ardhmen, nga se ne jemi marrë dhe duhet merremi me tema, jo vetëm sot, nga viti 99, 90 do të po 99 në tutje, veçanti nga pavarësia e tutje merremi me tema të cilat nuk e përcaktojnë vetëm të sotmen e vendit tonë, por edhe të ardhmen. Kuptimin pozitiv, po them, dhe duhet jemi të kujdesshëm të kërkohet konsensus. Do doja një përgjigje tuaj si kundërpërgjigje ndaj kryeministrit, kryetarit LDK-s përkatësisht, i cili tha, me lënë zoti KUQI ta theksoj tek respektimi marrëveshjes që keni ju, nënshkruar në dhjetor 2014 me LDK-n. Ne kemi pasur një partneritet lidhur me dëshirë, e kemi një kontratë e cila i përcakton synimet reciproke të partnerëve të koalicionit. Kemi një marrëveshje e cila thotë qartë se asnjëra palë nuk i do të bashkangjitet emocionin. Nëse njëra palë vepron në mënyrë të njanshme, është çështje e përgjegjësisë së saj. Nuk dëshiroj të paragjykoj për këto mirë po, unë konsideroj që ne duhet të jemi përgjegjës për ato që kemi nënshkruar dhe për kontratën që kemi lidh dhe pres për këtë përgjegjësi reciproke. Unë mendoj që se për këtë marrëveshjeve, ne kuptoj se njerëzit natyrisht kur ndodhin. A keni bërë me dilema partnerin tuaj? Unë mendoj që shikoni duhet të shohim gjërat në rrafshin pak më të gjatë. Po. Edhe nëse ka një kontratë permanente dikush me dikën, edhe nëse ka një martesë, po them, në kohën e shkollëzimeve nuk do të thotë që ajo kontrata fillestare ka qenë e përjetshme, nëse krijon kushtet. Ajo çka duhet ta them unë sonte është që PDK respekton marrëveshjet. Ne kemi pasur marrëveshje dhe kemi respektuar plotni. Kur them plotni, dhe po them edhe zgjedhja e qeverisë, përfshirë kryeministit ka shku me përjashtim 2 votave. Po them negativ nga PDK të gjithë të tjerë. Dhe propozimet që kanë shkuar nga qeveria në kuvend, po ashtu kanë shkuar. Njëkohësisht ka ndodhur edhe nga LDK. Sidomos nga kryeministri, do thoya njerëzit në qeveri, po dhe pjesa kryesore e LDK-s e ka respektuar marrëveshjen dhe ne nuk kemi asnjë hatrim se për këtë marrëveshje. Ne kemi problem me stagnimin e zhvillimit të përgjithshëm. PDK nuk është duke bën ndonjë veprim ndonjë kërkesë pse PDK nuk ka mirë. Po jemi duke bërë kërkesë pse vendi duhet të jetë më mirë. Se zhvillimet me rëndësi për vendin duhet të jenë më të shpejta, që kërkesat e qytetarëve janë më të mëdha. Cilat vendime, 4 vendime të mëdha po i kërkon PDK? Unë mendoj që vendimet që për të dhënë, si më thon, dimension tjetër dinamik politikës kosovare. Po unë mendoj që dy çështje duhet të shohim, jo me vendime konkrete. Çështja e parë ka të bëjë me dinamikën e punëve që po i kryen vendi ynë. Shikoni, edhe çështja e dialogut, edhe demarkimit, edhe çështje tjera, po deshti gjendet një zgjidhje. Dhe ne kemi me vitet e tëra që sillim në një rreth vicioz. Po ashtu duhet ta pranojmë një fakt. Ne duhet jemi prodhues të politikave, partitë më të mëdha politike në vend. Vi 2/3 të kuvendit në Kosovës. Nuk guxojnë të jenë imitues apo vazhdues ose s'paku reagues të politikave të tjerëve. Ka mund të duhet jetë të tjerë në përballë nesh. Dhe këto dy çështje që po ne kanë qenë edhe janë edhe sot kësaj dite dhe për mua personalisht. Po të kemi dinamik më të madhe në zhvillimin e vendit dhe të kemi prodhim të politikave pozitive për vendin. Pse u shfaqen tash këto mospajtime? Nuk kemi shikoni, ta kemi të qartë, nuk kemi mospajtime PDK LDK, kemi mospajtime me zhvillime të gjithë bashkëme pozitive për vendin. Po jo ndani pikpamjen tjetër. Po është normale që logjika PDK-s një politikë më proaktive, logjika PDK-s një përgjegjësi më e madhe, si thotë fjala popullore me avend gjoksin punëve të mëdha, me marr përgjegjësi mbi supet e veta. Njerëzit që janë politikë, që udhëheqin vendin, kanë përgjegjësi jo vetëm privilegje, në momentet e caktuara ajo përgjegjësi mund të jetë më e madhe se sa kapaciteti. A pritni që kryetari i LDK-s të jap dinamizëm vendimarrjes? Unë mendoj që jo vetëm kryetari, nuk është punë e një individëve, por si parti politike, si koalicion, po e them që duhet ta ketë një dinamik, skena politike, edhe sot edhe në të ardhmen, edhe nëse mos zgjedhë pas zgjedhjeve. Për rastin konkret po flasme që mund të na çojë situata deri te një momentum i legitimitetit që janë zgjedhjet zoti KUQI. Rutina në demokraci nuk është pozitive. Në demokraci nuk guxojmë, duhet të prodhojmë dhe të kemi aktivitet të vazhdueshëm. A është i kashëm partneri juaj për këtë dinamizëm? Që e kërkon PDK? Mendoj që janë pyetje që duhet ta pyetni atë, por ajo që do të them, po e përsëris. Takime që keni mbajtur në mbrëm, hiç më lart se mbrëm. Unë mendoj që menaxhimi. Për çka jeni dakorduar në mbrëm? Jemi dakorduar që të arrijmë marrëveshje për çfarë do vendimi, dhe unë mendoj që edhe nëse ka vendim për ndarje, po që për mos vazhdim të koalicionit, ne duhet dalim me marrëveshje. Edhe nëse ka për vazhdim duhet dalim me marrëveshje, edhe nëse ka për zgjedhje duhet dalim me marrëveshje. A keni diskutuar për zgjedhjet në mbrëm me Në momentin që ulim tavolinë në gjitha temat dhe po e them edhe shumë më shumë tema se sa i vëmë në opinion publik. Zgjedhjet. Po ka qenë një prej temave dhe zgjedhjet. Natyrisht që kjo nuk ka temë fshat, e kemi diskutuar edhe pozicionin e PDK-s përballë zgjedhjeve, edhe kemi marrë pozicion le të Kur i dëshiron PDK zgjedhjet në një situatë kur mund të kemi po supozoj marrëveshje.
Që vështirë është e arritshme në situatën e tashme. Në momentin e parë të duhur që bie pozitivisht për zhvillimit të vendit, për legitimitet demokratik, PDK është e gatshme të përballet me zgjedhje. Minjerë. Unë dua të them jo në shtator, jo në tetor, jo vitin tjetër. Për mua është i pajustifikueshëm propozimi me shkuar në shtator e jo në qershor. Nëse më duhet mu personalisht, unë nuk e shoh asnjë dinamik të zhvillimit gjatë verës. Ju mund ta vreni edhe më herët që në kohën e verës ka shumë pak aktivitete. Dhe po ashtu duhet të them që gjatë kohës e verës shumë pak ka dhe mundësi për fushat elektorale. Nëse është, dhe unë mendoj që duhet ta diskutojmë seriozisht, mbajtja e zgjedhjeve në qershor, atëherë nuk ka asnjë justifikim që të shtyhet për shtator. Edhe për këta 3 muaj nuk guxojmë t'i humbim, por përkundrazi ne duhet ta pushimet e verës qytetarët e Kosovës duhet ta zënë të qetë. PDK-i dëshon zgjedhjet në qershor, opsioni politik. PDK do ta bëj veprimin e duhur që të ketë marrëveshje me partnerët e koalicionit dhe me opozitën që zgjedhjet nuk janë zgjedhjet një parti. Kosova nuk guxon të hyjë në një rreth vicioz, por duhet ta kryejmë një momentum të përshtatshëm për zgjedhje. Ç'thot përvoja deri tash, analiza deri tash? Mund të bëhet marrëveshja deri të hënën? Të hënën mund të përfundoj dita me marrëveshje me LDK-n? Shikoni, ta them vetëm një fakt. Në vitin 2014 kemi qenë në Bruksel, tani me presidentin, në atë kohë kryetari i partisë dhe kryeministër, kemi diskutuar në rrethet tona dhe kemi ardhur në përfundim që duhet shkohet zgjedhjet. Mos pritet mandati i plot. Jemi kthyer dhe pa shkuar në partitë tona respektive, kemi takuar kryeministin aktual, 14 shkurt ka qenë i vitit 2014, ku ka qenë prezent edhe zoti Beqiri dhe zoti Arben Gashi, kam qenë nga ana PDK-s dhe natyrisht kryetari, dhe ne kemi thënë po shkojmë, jemi pajtuar ditë, kemi dhënë komunikat po. Me insistimin tuaj. Ne kemi kërkuar kemi thënë që të shkojmë në zgjedhje para gjysmës së parë të qershorit. Logjika ka qenë moment ton kur vjen, shikoni, cili do pozicion. Kur e shihni në një moment caktuar se vazhdimi nuk po jep efektivitetin, duhet ta bëjmë një ristartim. Qeveria tashme ka nevojë për ristartim. Skena politike e Kosovës ka nevojë për ristartim. Unë mendoj që skena politike e Kosovës nga viti 2014 dhe duhet ta pranojmë një fakt, kemi paguar çmimin asaj kohë se asaj bllokade politike, së më rëndësi përgjegjësia kujt do të jetë, secili din përgjegjësinë vet të subjekteve politike. E kemi parë po ashtu që ata 6 muaj kanë stagnuar skenën politike, kemi parë pastaj që ata partnerët e deri djeshëm të hatruar me njëri tjetrin dhe kishte revanshe për veprimet që mund të jetë, duhet ta krijojmë një ambient që zgjedhjet duhet të jenë të ferë, të lira, demokratike, kush i fiton zgjedhjet, që thot fjala popullore apo të hajrin, të ndihmojmë ta zhvillojmë vendin. Ky është qëndrimi i PDK-s dhe ky do të jetë antarme. Mocioni në fakt është çështje e madhe, sigurisht që është çështje e madhe edhe paralajmërimi për votimin e demarkacionit që e ka mbajt, qysh me thonë, Kosovën, peng të debateve janë të tensionume. I bën mirë të hanën. Cili do të jetë qëndrimi i PDK-s? Do ta votoj, u diskutua sot në kryesi, do ta votoj demarkacionin? Sot nuk është diskutuar në kryesi, se nuk e kemi ditur që do të jetë një vendim i tillë. Nëse LDK-ja jep garancat e plota që ka shumicën e deputetëve, unë po e them prapë, nuk është mirë të shkohet në këtë ja kam thënë edhe kryeministrit, edhe kryetarit të PDK-s. Nuk është mirë që të shkohet me demarkacion dhe me dështu dhe si rezultat A ka qenë në koordinim me PDK-n me ju çështën e demarkacionit? Mendoj që ka bënë kërkesë, është e drejtë e kryeministit ta bëj. Qëndrimi i PDK-s nuk lëviz. Edhe me qenë në opozitë, PDK-ja përballë temave të mëdha nuk ke ndryshon qëndrimin nga pozicioni politik që e ka. Por ajo që duhet të them, ne duhet kemi garancat e plota që dërgimi në kuvend do të jetë dërgim që do të jetë rezultat pozitiv. Jo dërgim që do të krijojë justifikim ose do të jetë edhe një, po them, një lloj skene e pahishme në kuvendin e Kosovës, dhe po ashtu po e përsëriti demarkacioni. Dhe kisha pas dëshirë këtë ta kem edhe si mesazh. As nuk është pretekst për me rrezu qeverinë, nuk duhet të jetë, as nuk është pretekst për me vazhdu qeveria me çështjen e demarkacionit. Po është një çështje të mëdha. Po, por ai kërkon një konsenzus. Nëse nuk votohet të hanën. Ai kërkon një konsenzus nacional. Unë duhet të them që nga viti 2 vite gjysmë kishit kohë për ta ftuar këtë konsenzus. Po nuk guxojmë ta thejmë situatën nëse nuk jemi të sigurt për vendimet tona. Koalicionet e mëdha. Gjendja tashme politike, ka siguri që mund të ecë demarkacioni apo jo? Apo do të ftoj pak nasi të mëdha çfarë kena pa viteve të kaluara me gazosjelës, me të ndosjet raporte midis jush dhe opozitës e kështu me radhë. Unë nuk isha dashur që të skenat e tilla, ne edhe më herët kemi shprehur qendrimet tona edhe individuale, unë personalisht, po edhe ato politike që ka thënë Partia Demokratike, ajo që duhet të them është që më herët vërejtur, tash nuk e di, besoj ne jep garanca kryetari i LDK-s, këtë rast kryeministri, që një numër i madh i deputetëve të LDK-s kanë qenë kundër.
Ma herët një kohë ka qenë edhe lista serbe. Dhe sot janë deklaruar Nuk ka qenë. disa prej tyre që nuk do të votojnë për demarkacion. Po Sikur që ka dhe në kampin atëherë ne tuaj duhet jemi politik. të kujdesshëm që të mos shkojmë vetëm sa për lojë me demarkacion kuvendin e Kosovës. Ju nuk keni që demarkacionet të shkojnë të hanën. Unë personalisht dini kam pas qendrim edhe më ndrysh, edhe sot dhe kësaj dite po e qendrim dhe mendoj që konsensusi nacional ka qenë i domosdoshëm edhe më herët edhe sot edhe në të ardhmen, por vendimet politike që merr PDK dhe LDK pastaj mund të vendosin. Unë mendoj që para se të shkojnë në kuvend, kryetari PDK zoti Veseli dhe kryetari LDK zoti Mustafa do të ulin bashkë dhe do ta dizajnojnë edhe vendimarrjen edhe çështjet që mund të jenë. Si do të fillojë java tjetër, me marrëveshje për zgjedhje, a me marrëveshje për Nëse më lejon ta them, do të vazhdoj me dinamikën e përfundimit. kalendarin? Do të vazhdoj me dinamikën. Sepse një kalendar ekziston, megjithatë, një parti të mëdha. Unë do të them që do të vazhdoj me dinamikën e përfundimit kësaj jave, pra duket sikur që s'ka më pas vikend kuptimi politik. Pa disa që udhëheqin partitë politike, por ajo që do të thotë, unë jam i bindur që java tjetër duhet ta zëjë skenën politike më të kthjelltuar, më të qartë për secilin subjekt dhe për të ardhmen e zhvillimeve politike që mund të jetë. Asgjë nuk është sigurt 100%, nuk e marrim këtë, se si mjektër vetëm, por ne do të punojmë vazhdimisht. Kemi harmoni, kemi qëndrueshmëri, kemi vendime të përbashkëta, ato vendime procesi nga përgjigja po jep zoti KUQI më shumë që ka disponimi për zgjedhje. Komentimi i tillë, unë besoj që nëse ka alternativë tjetër bindse, por nëse nuk ka alternativë bindse tjetër, unë mendoj që zgjedhjet nuk është asgjë, do të thoja, jashtë logjikës, jashtë orbitës, nëse shkohet në zgjedhje, nëse shkohet në qershor në zgjedhje, dhe në këtë drejtim nuk do të shkohet vetëm për një parti, por do të shkohet për gjitha partitë. Nuk shkohet me garanca përfituare për askënd, por çka shkohet me garanca? Që do të jetë një rifillim për skenën politike, për vendime që do të jenë gjithë njëmi të vetëdijshëm edhe para zgjedhjeve që kanë pret, edhe në zgjedhje edhe pas zgjedhjeve. Çfarë thon sondazhet për partitë? Secili subjekt politik i bën sondazhet e veta. Keni bërë tash, janë sondazhet indikatorë që ju nxisin midis tjerash për të shkuar në zgjedhje? Ajo që duhet them neve na nxit më shumë situata kur në momentin e caktuar nuk lëviz. Se sa sondazhet, unë duhet them sondazhet nëse e lejojmë këtë, që nga 2014 kur i kemi bërë me 8 qershor, vazhdimisht kanë dalë pozitive për PDK-n. Por nuk ka qenë ajo arsye që ne më shkon zgjedhje. Po ashtu nëse më ta them që nga 2007 kanë dalë sondazhet pozitive. Çfarë pretin nga zgjedhjet nëse sondazhet nuk janë njëri, por nuk janë sondazhet motivi kryesor. Çfarë pretin nga zgjedhjet nëse mbahen qershor? E para të jenë demokratike, të jenë fair. E dyta besoj që ka ambient për atë? Unë besoj që secila gati gjitha skena politike ka klim të qëndrueshme politike. Gati gjithë skena politike ka kërkuar zgjedhje. E dyta që duhet të them, secili prej nesh mendon që peshon më shumë në opinion publik të qytetarët se sa në realitet. Mendoj që duhet të jenë zgjedhje të fair, demokratike të pranohen dhe sa më shpejt që është e mundur pastaj të konstituohen institucionet, mos të përsërisin praktikën e kaluar, edhe pse vendimi i gjykatës kushtetuese tani më është i qartë, nuk lejon një praktikë të tillë çfarë ka qenë më herët, por ajo që duhet të them, duhet të marrim përgjegjësinë. Edhe tash, edhe gjatë zgjedhjeve dhe pas zgjedhjeve i duhemi njëri tjetrit. Askush nuk mund të injorojë një faktor tjetër. Si përgjigjen zërat LDK se ky sistem ka në lidhje për zgjedhje edhe me gjykatën speciale? Unë nuk mendoj që duhet ta ketë asnjë logjikë të tillë, bile mund të shqetësoj kur ka qenë deputeti Zemaj që ka thonë kështu. Po është hipotetike nëse them atëherë çka do të thotë, ne mund ta themi të kundërtën se dikush tjetër do të shtyjë zgjedhje dhe të vjen atku, po se them atë. Ajo logjika jon çka është, zhvillimet e tilla duhet të jenë edhe legitimiteti demokratik jashtë sektorëve të tjerë që nuk janë në dorën tonë. Unë dua ta përsëris. Ne jemi të gatshëm të përballemi me zgjedhjet. Punojmë që të fitojmë besimin e qytetarëve, të ndërtojmë institucionet dhe të merrem me përgjegjësi. Çka prodhojnë zgjedhjet po mbajtën në qershor? Unë do ta bëj pyetje çka prodhohet nëse nuk do të mbahen. Dhe nëse shkohet me një rutinë, me një status quo, atë mendoj që pakënaqësia e qytetarëve do të jetë edhe më e madhe se sa që mund të jetë sot. Çka prodhojnë konkretisht? Legitimitet demokratik, skenë të re besoj politike dhe brenda partive politike. Mund të rishohim situatat e Vanit dhe Vlanit përsëri? Jo, në mendoj gjykata kushtetuese ka definuar tash nuk ka më shans të tillë, kuptim juridik dhe ajo që mund të jetë, e dim gjithë që gjykimi i gjykatës është i qartë dhe po ashtu duhet të them që edhe skena politike, të gjithë kemi mësuar nga pak, edhe pëlqimeve tona edhe të tjerëve, unë mendoj që skena politike tani ka një kalkulim më ndryshe. Përbojën që keni me LDK-n, dëshironi prapë ta shihni në një situatë të përbashkët për koalicion? Ne si parti politike nuk e refuzojmë, nuk vëmë vija të kuq për asnjë subjekt politik. Janë dy arsye. Arsyeja e parë është që një koalicion kandidat për kryeminist. Nëse më lën ta them vetëm këtë qendër. E para
ne kemi një koalicion të detyrueshëm me kushtetut me minoritetet që duhet ta bëjmë, dhe e dyta, ne respektojmë legitimitetin qytetar. Ai qytetar që fiton votën e qytetarëve dhe vjen kuvend, për ne legjitim. Mund të jetë burri i mirë ose më pak i mirë, ose s'do mirë më pak, por logjika jonë është që legitimiteti. Ai e përfaqëson një qytetar. Mund të mos jetë i mirë me pikafë me të, por politikisht do të punojmë me secilin që kërkon, edhe interesi institucional edhe i vendit. Mund të rishojmë bashkë me LDK-n në zgjedhjet tashme? Nuk e përjashtojmë asnjë mundësi. A e keni negociuar këtë çështje me LDK-n? Unë mendoj që LDK dhe PDK në këtë rast, edhe partitë e tjera politike kanë nevojë që të jenë bashkë, edhe sot, edhe në zgjedhje dhe pas zgjedhjeve për vendimmarrje të përbashkëta. A mund të jemi gjithë në vendimarrjen të ndarë? Ne duhet ta them një fakt. Në vitin 2006 ne kemi marrë pjesë shtatë në negociatat e Vienës sepse kemi qenë në opozitë. Po ashtu LDK ka votuar. Tjetër kontekst ka qenë. Unë mendoj që edhe tash ka vendimet e tilla. Cili do të jetë PDK do të jetë interesuar që ta ruajë homogenitetin nacional, është interesuar ta ruajë skenën politike, qetësinë dhe ta bëjë natyrisht. Këna dëshiron PDK në një koalicion nëse çfarë më thon llogaritet fituese e zgjedhjeve të ardhshme? PDK-ja që besojmë që do të jetë fituese e zgjedhjeve të ardhshme, do ta merr përgjegjësinë për më udhëheq qeverinë e Republikës së Kosovës dhe përgjegjësinë për zhvillimet pozitive në vend. Pastaj brenda këtyre zhvillimeve pozitive do të jetë partner me secilin subjekt politik dhe secilin qytetar të Republikës së Kosovës. Keni negocim me AK-n dhe nismën për të modeluar këtë mënyrë të bashkëqeverisjes? Unë duhet të them që negocim zyrtar PDK-ja ende nuk është ditur kur të fillon fushata ose kur dihet që mos zgjedhet, pastaj me siguri që ka pasur zëra se keni bashkëbiseduar për atë. Po këtë teoritë konspirative në vendin tonë ne nuk e kemi armiq asnjë, përkundrazi kemi edhe miq personal. Bisedat e tilla ne nuk e ndajmë do të thotë kuptimin e raporteve politike me personale. Mund të kemi mendimin politik me dikë ndryshe, por raportet personale i ruajmë, po edhe kundërta mund të jetë. Ajo që duhet të them është që ne punojmë për interesin e vendit dhe po e premtojmë që Partia Demokratike me njëherë edhe faktorët vendorë dhe ndërkombëtar do të punojë me ditën e fitores së zgjedhjeve të konstituojë institucione të reja. Pse ne ka sigurt në fitore? Unë besoj që është dëshmuar që Partia Demokratike është më vendimarrëse në këtë vend, është më pozitive, në kuptimin e më pozitive për qytetarët, për pritjet e bashkësive ndërkombëtare, që PDK merr përgjegjësinë, edhe kur nuk është shumë populiste në momentet e caktuara, dhe unë besoj që edhe struktura e njerëzve të PDK-s, angazhimi, po nëse lejon ta them edhe menaxhimi i njerëzve të PDK-s, është një menaxhim me një eksperiencë, dhe nëse më pyet dikush, unë them që sot PDK është më e përgatitur për të qeverisur vendin se sa që ka qenë edhe më herët. Pra kemi fituar eksperiencë edhe personale, edhe të moshës, edhe të jetës, dhe jemi bindur që problemet e mëdha që ka Kosova, PDK din më dhën kohë. Zgjedhjet po trokasin zoti KUQI, nga gjitha diskutimet e ditëve të fundit veç ma sot i është dhënë një, si me thonë, dimenzion ma dinamik i këtij procesi. Kemi dy veprime. Vetëm ta bëj qartë. Zgjedhjet shkojnë kur PDK udhëheq procesin, koordinim edhe me partnerët e koalicionit dhe të tjerët, mocioni nuk e çon zgjedhje Kosovën, por mocioni nuk i njërohet nga PDK-ja. PDK është ai që merr vendimin final, por PDK po punon që vendimi ta merr harmonisht. Po me dy opsione, marrëveshje ose votoj mocionin e opozitës. Shikoni, ne nuk e bëjmë, duhet ta pranojmë një fakt. As nuk e marrim përgjegjësinë e veprimeve që nuk kryhen vendin tonë, kur nuk e kemi fuqinë, po njëkohësisht se marrim në destruktivitetin e dikujt që ka treguar skenën politike. PDK do ta tregojë identitetin e vet. Në rrugtim të sipër do të punojmë bashkërisht, edhe ne do të ndryshojmë kuptimin pozitiv, po kërkojmë edhe të tjerët të ndryshojmë përputhje me qëndrimet e përbashkëta që mund të kenë. Zoti KUQI, kalojmë te një çështje që u bë mjaft, çfarë më thon, me interes të madh publik ajo e Maqedonisë, konstituimit të institucioneve atje pam që pam dhunë të shprehur nga kampi i zotit Gurevski atje në parlamentin e Maqedonisë, zoti Zjadin Sela u pa i përgjakur nga dhuna që shkaktuan protestuesit të thonë që atje sa mund të, si me thonë, kjo të rëndoj raportet midis kjo situata atje midis Kosovës dhe Maqedonisë? Mendoj që kanë qenë skenat e pahishme, që nuk kemi dashur të shohim në asnjë vend demokratik, aq më pak në vend fqinje, aq më pak në një vend ku rreth 30% janë shqiptarë. Ajo që është besoj mesazhi i qartë është që shqiptarët atje duhet të kenë një unitet të plot për vlerat e përbashkëta të interesit kombëtar dhe për vlerat euroatlantike. Shqiptarët besoj që duhet të jenë partner me njëri tjetrin, duhet të jenë partner me Maqedonë për sa nuk dëmtohet interesi kombëtar dhe duhet të jenë partner me BE-n dhe me SHD-n. Çfarë është si akceptohet politikisht zoti KUQI për ju
zgjedhja e zotit Tala Xhaferi, kryetari Kuvendit. Tash duhet ta them edhe një fakt. Unë mendoj që pozitive dhe nuk është ndonjë surprizë e madhe. Nëse në një vend 30% e qytetarëve të atij vendi është shqiptar, ka qenë faj pse s'ka qenë më herët kryetari Kuvendit shqiptar. Dhe nuk ka ndonjë lajm që duhet një është një lajm pozitiv, por është një lajm i pritur, dhe unë mendoj që njëri nga pozicionet, e kam thënë edhe më herët gjithsesi, gjithmonë njëri nga pozicionet kryesore në Republikën e Maqedonisë duhet ta udhëheqin shqiptarët. Dhe kjo nuk duhet të jetë asnjë bile duhet të jetë pjesë edhe kushtetutës së Maqedonisë. E dyta, shqiptarët duhet lidhen për vlerat evropiane dhe atlantike. Pse po them këtë? Nuk duhet lidhen për një emër të veçantë, por duhet të lidhen si mu integru në NATO, në Unionin Evropian. Edhe çka është me kujdes, që duhet të arrojnë identitetin dhe po them që ne duhet të jemi të kujdesshëm. Duhet të jenë të kujdesshëm që forcat nacionaliste atje të Maqedonisë vetëm një qelës mund ta kenë për sukses. Nëse konflikti politik që tash, se më shumë konflikt brenda Maqedonisë se sa Maqedonë shqiptar, nëse ka lënë konflikt interetnik, pastaj do të ketë pasoja, do të ketë një homogenitet maqedonëve përballë shqiptarëve. Po duhet besoj që kjo nuk do të tolerohet nga Maqedonia rreth parë, do të tolerohet nga Bashkia Ndërkombëtare, po ne do të jemi vërtetues aktiv të zhvillimeve politike që në Maqedoni. Veç vërtetues? Po kur them vërtetues aktiv, nuk kupton që nuk përzimin proceset demokratike, por kur preket substanca kombëtare, ne do ta themi zërin tonë. Në Shqipëri po ashtu ka një situatë mjaft pa qartë dhe të rënduar, të vendosur politike. Zoti KUQI çfarë e ka pasur edhe Kosova me situatat pas zgjedhjeve të vitit 2014. Pjekuria e demokracisë në Kosovë nuk duhet të justifikoj në asnjë rast, por në Kosovë në momentin kur jenë shtet ndërtime sipër, mund të kemi edhe prova të cilat nuk janë bashkëkëndshme. Shqipëria ka një traditë më të gjatë shtetformuese, do të edhe demokratike, pak më të gjatë. Unë i ftoj që ata duke pas parasysh interesin e vendit, interesat sipas kushtetutës dhe ligjeve të Shqipërisë, po dhe sipas interesave që mund të ketë reflektim edhe në Kosovë dhe në vende të tjera, ku jetojnë shqiptarët të bëjnë zgjedhje të drejtë. A është model i mirë sistemi politik, klasa politike e Shqipërisë që të adaptohet në Kosovë? Nuk dua të them që ka veprime që Kosova nuk duhet të importojë nga Shqipëria, kundërta edhe Shqipëria nuk duhet të importojë nga Kosova, se ka veprime. Ne duhet të marrim shembull të mirë. Çka nuk duhet të marrim nga Shqipëria? Konfrontimin e ashpër nuk guxojmë ta marrim. Unë mendoj që nuk është politika jetë ose vdekje ose luftë gladiatorësh, ku njëri duhet të përfundojë në mënyrë që të fitohet ose të përfundojë gara. Në politikë edhe pozita dhe opozita mund të bashkëveprojnë, mund të bashkëjetojnë, njëra përgjegjëse për do të thënë për buxhetin, menaxhimin e tij, por tjetra është përgjegjëse për vendin. Edhe nëse jeni në opozitë keni përgjegjësi për vendin, edhe nëse jeni në pozitë keni përgjegjësi për vendin, përfshi dhe për opozitën. Çka do të marrin ata nga ne? Ata nga ne besoj që duhet të jenë më pak, ne po e them momentet e caktuara, më shumë evropianë dhe më pak ata të cilët e shohin vetëm brenda kufive të Kosovës. Të hanën është në tavolinë votimi për demarkacion. Do të shkoni në kuvend për ta votuar demarkacionin para se të bëhet marrëveshja midis dy liderëve? Unë mendoj që para të hanës do të ketë takim në mes të kryetarit të PDK-s dhe të LDK-s, do të sqarojë çdo gjë. Dhe do ta shohim interesin, po them, cili është më i miri për vendin. PDK nuk i friksohet asnjë vendimi politik, pa marrë parasysh peshën, përgjegjësinë dhe koston politike që mund ta kemi. Jo, e rëndësishme politike për sqaruar gjitha dilemat e diskutuara që një kohë të gjatë. Unë mendoj që zakonisht është akumulimi, sikur pika e vlimit, ka më herët që ka pas akumulimet të tilla, vjen një moment që do të thënë një pozitive mund të jetë, mund ta shndrojmë. Një akumulim të tillë mund ta shndrojmë pozitivitet për zhvillimet e vendit, pozitivitet për zhvillimet që mund të jenë për 4 vitet, 5 vitet të ardhshme për vendin dhe qytetarët tonë. Nënkryetari KUQI, të falenderoj shumë për kohën tuaj që gjeti të jesh me mua dhe shikuesit e televizionit publik të Kosovës. Ishim për një orë në intervistë duke diskutuar temën më me interes dashur publik të ditëve të fundit, sot e riaktualizuar me një çështje krejt dinamike. Falenderoj për mundësinë që më dha të shpreh. Të nderuar shikues, falenderoj shumë që na ndoqët, natën e mirë.